fjala sa po them, po, në një vend i largët, sa rrim ta kuptojmë se nga çfond. Nga Rasia. Nga Rasia, kolegët e Tiranës, sa po them nga Rasia. Vinë. Kolega, mund të më thoni se cilat janë për shtypjet tuaja nga Rusia? Do! Faleminderit për mikpritjen dhe miru pafshim se do nisemi në Arabi. Po si do t'ikni kaq shpejt, po jo akoma nuk keni ardhë mirë ç'bani kshu. Po shkatërroni veten, ju shkoj jeta në pravion. Do! Kur të vinë kombi! E kuptoj, po të paktën një minutë, disa mendime. Nuk kemi kohë, do nisemi përsëri në avion. Po si përsëri do të shkoni në avion t'ju lutem, po prisni një minutë dhe më thoni ca përshtypje që keni. Nuk kemi përshtypje. Por sa po nisemi. Po sa po erdhët dhe përsëri do t'ikni. Da! Po nuk keni takuar akoma me gratë dhe me familjarët. Një përshëndesim nga ekran! Nga ekranit do t'i përshëndesni, po dalim një minut, ju lutem, po një sekund, ju lutem shumë, po përish një minut, në përgadion, po një minut, ju lutem shumë, po përish një minut, po një minut, ju lutem, më thoni.
Do nishemi direkt në Arabi. Po ky avion nuk shkon në Arabi. Të shkoj ku të doj, ne do ikim. Po më falni, po pse erdhët atëherë, pse erdhët? Erdhëm të përshëndesim vetëm me shtratën e Shkodrës. Suksese! Faleminderit shumë, dakord, dhe faleminderit. Po pa prishni një minutë, sa të bëjmë sa të bëjmë. Një sekondë, ju lutem. Do vim pse? Do të sillim tani përpara jush dy aktorë të mënjohur, Cekën dhe Prambera Veizin. Dhe ata do të vinë me materialin horoskopi. Le ta ndjekim. Kur pa pritur, fati tim e zgjidh horoskopi. Po prisja me ankth pranë televizorit. Asi që ndaqë kam të xhepi. Kur spikra api gojë dhe tha. Akrepi, për ty u hapë një dritare, nga deti po pry një erë, më në fund, fati po troket të derë. Sot i ke gjepat bosh, më së vërzit, bëj gajret, me ca pare borç, ble një viz dhe një bilet për traget. Në Itali do të shkosh, atë ka femra të ndryshme, si nga mosha dhe nga pesha. Fati të ka caktuar vetëm një, ajo është Virgjeresha. Sa të mbrish, të pret në portin e barit, e veshu me lejla në fund tortuarit. Sa ta shohësh, do të thuash, o, ke bella, emrisaj, e stela, mos e zgjatë shumë, shprej dashurin, 2 miliard e ka pasurin. O, të keqë në horoskop, o, të ubershaj, po, përgjëtia, qao, mama, qao, mama, o, ke bella, para. Prego, signora? Sì, sì, prego. A ne uli këtu? Nostre nome Stella? Sì, Stella. E mua mi quajnë Akrepio Garibaldi. Garibaldi? No, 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 signora. Akrepio Garippi. Garippi? Sì. Io sono una ragazza italiana, la grande città di Bari. Sono io, fratello di Roma. Ah, fratello di Roma? Sì, di Roma. Ah, di Roma. Fratello di Roma? Sì, signora. Fratello di Berati, città Berati. Città Berati? Sì. Labbra sottili, occhi neri, capelli arruffati. Arruccilli, arruccilli, cacciurilli. Parla, parla, Crepio. Sono io un figlio di puttana. Sicura? Sì, signora, sicura. Agrepio? Sì. Io adesso? Sì. Una cantare canzone italiane. Ah? Albanese. Amica. Albanese, sì. Dit che non me? Albanese. Parla, parla. Sì. Piccino che mai piccino che mos mani di atti le babu che piccino che mai piccino che mos mani di atti le babu che mos mani. Grazie, Crepio. Signora, sì. Sono io, domethën. Come stai, bene? Bene. Molto, domethën, shumë. Si, thonë, mai nene, mai. Si, vada. Caprimonio. Matrimonio? Sì. Matrimonio a Crepio. D'accordo, d'accordo. Io sono una ragazza da marita. Da marita. Un momento? Due caffè. Un dice quel che è. E è procurito di fiale dello scopite. Ciao. Otte che... Signore. Ciao. Uè. Vieni con me. Giochiamo biliardo. Vieni, non paura. Vattene via. Vieni, caro mia, mezzanotte stasera. Ciao. Ciao. Homo. Homo sex.
sessual. Eh? Homo sexual. Ah, pe cuptova unë. Aici te pendera se cuptova. Cuptova, me cuptova. Amore mio. O gaduria ime. I biriloni tjeti? Po pse ti, ku shë jeti me? E bje zyrasja. E bje zyrasja? U tengët mortja, tengët mojnë. Po ku vjene e ta ljagë ti me tengët mortja? Ti di nëra qep një orlarkë. Ore, po këtu e gjete ti i biriloni, në Itali e gjete ti? Po e, ne po qëvatim njëri tjetëri, ne. E po e qëvasim, në fakt. Dhe gjo, kendo i vënda ti në dhomë të vile unë ti? Për ty? Edhe njësët janë batë për beratët, ne? E pa, ajde, ati ku janë 7 bente, do bura. Dëgjo, dëgjo. I 7 e, i 8, pe vërteti. Ha, e? Azuri! Po jemi këtu, më rëshekëm një zeta për mesit. Më hapë në mërtrika, të ti që kemi vendet të apek, këtë shikar, hapë në mërtrika. Ja, shikoj, da e nërma ku janë, ka një një njësë. Aaaaaa! Më zure ato! Do më falë, do më falë se në qërësirë, e s'kam shbejër t'i birazer, o mi ki dashë po e qërësirë, pa unë me një dhatër, unë i kam marë masat, se njeri ku vjetë në këto kushtë, këtu merë masat, a shtu të këtu... Ja këtu, të të bëj pa kuapete, se mua nga ora 4 mi gjithim dhe gjumi. Unë kam bëneti këtë dhirë të në hotelë, shokë. A shtu... Po fre, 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 Ești în restaurant, e un restaurant, e calion restaurant, mă stai, calion. Mă ce chemi, mi-e gășit. Urdo? Doi fămii. Nici un pie de altă. Po ce mai cum șu în Italia, cu de un. Aș, chiar dar goi, chiar direct, mă sunt cu moas, moas, și nu gon. O diali aș coi. Po șu în Grecia, vede. Vai te refugiat, cu thesi bullar, ca ce. Dhe më këshu mirë, mirë, dhe. O shë, pas dhjohet mirë që këmë abitë. Mirë, me kë partijë, o ti përës e që. Une, o, s'ja me s'ja partijë. Jo, jo, po pëse e do bëve partijë, po ti? Po shën duhet me shme falë me atë partijë, po i që ndonë nga partijë të ka thënë mirë. Për jo si mua, i të fare, më shenko kë fare, e? Për partijë do thënë, e, i të fare, më shenko kë fare, ja, si mua, ra të fare. Shtu, për shë zemi ti dhe shimi këte, pa. Po mirë ja, po zdjojnë që këpim më abetet, pa dhe, si do rinë dështë. Bo, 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 qëfar erë, puf, puf. Bo, bo, erë mi i gordur, po lajo kepe të pyrëzër, laj. Po lajo kepe të. Një pas ka uj, e pa uj, e marë me vete unë, edhe marë nga këto Coca-Cola, ti laj kempe të. Me qëra fjale për ujë, një gjokë të tregoj një sërishëm të bukur, një gjokë, shkoj një refugjatë këtu në Greqisë dhe ti, dhe se shtjeve refugjatë, dhe i soli një lavatriqe këshu. Sa e soli në qytetë, ati e threjta 3-4 shokë, o shokë në dimonë, e në dimonë ata,
Njën gjitën ka tine pesmo, po shumë e rëndë kjo levatrice, e thamë, që këmë në shumë? Po jo, orë, thaj, levatrice mora me Greqia, thaj, sotë këtu. Po shiko që ke brenda, thaj, kore apin, e kësit nga Greqia me gjithuji. More. Gjarë për përnder. Po gjarë për, i krasi që ka hoteli, këtë jo gjarë për një të njallë, po të tërë atë njallë. Ua, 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 ua. Më në ndeshë, po s'ka. Aaaaaa! Ja, vashon! Për sëri ato! Da, po, da, po, fajnë. Po, pa me se ka të rove, diqe, gri, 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 Pitkini, pitkini, për ndër, pitkini! Pitkini me prisi me datën 19, kështë në paskatës që me datën 17. Po mire, pitkini, dëgjo, grim, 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 të shumë, të tregoj një sërë ishëm të bukur. Fashin një balerinë në televizor, e ti si kërcente, apo jo, dëgjo, ti këpusti e kokët, ke torbe, ta fundi në torbe ti, a si kërcente, dëgjo, po ta shpegoju, në kënaqëm, në grisë, në kënaqëm, nuk flimi këto të në të në Aja balerina, i bleva grosi kapel, tja shpi në shpi. Si ishke kapela? I bleva isha mikrovas, eshte, ma jetofoni, po e kam në çantë këtu, ajo kësit dhe këshu. Ta pak ma jetofoni, se kam e bërat me bateri unja. Opa! Ata të shoqatës që nuk ja pravoj parlamentin. Në që këtë gjithë, në sopërë, e i kërë trekë fajisë, në të më në bëqardë. Parodisët e Vlorës, shpesh i kemi për cilë në përmjet ekranit tonë në në interpretimin e bukur të parodive. Të kësaj gjinie ku në përmjet vargut, shikullohen problemet që në asim në jetën e përdiqme. Një tjeto. Një me fi vjetë treni? U të i gjumë brotë në bildu një janë pe kvorë që. E, që shini, mirinë? Mire, mire, mire. S'kemi? Ju mire? Mire, fajnë dhe, ju mirin i. S'kemi langat, kemi t'ja. Une? He. Na fjeri, na fjeri jam. Na fjeri edhis? Pse ka arru nërë për trektiva? Jo, babam, jo. He. Kemi shtruar një kësuri në domë psikiatrine. Aj, shke. Oj, vabri, po qëfar kam, Raman? Kësu si ka lëpo? He. Po mira e mirë, mirë më qafë. Po një t'i puraj damar i tja, e del mes bulevarit e përdet. Rovë komitet që puraj partisere! Oj, shke. 3 lek kriku e birsere! Aj, shke. Pes parin e djene djatëre! Aj, po është më mirë ta një apo e një? Mirë është aje, shtro, i qepe si qimit në mrapa. Po që? Qimit e qimit, i qepe si qimit. Oj, shke, aj, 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 Eho, e, ku e t'i bre. Të shkërqenjë faqe t'ja. Eho. Nga me qapë. Ju korsarët ju e qanit trektin. Eho. Qa ke prun blot? Kam prun mollë, bre mollë. Dori mollë për korsja. Sa i ke? Me sa ke qilon? Me 3 kilo me shumico. Jo, babam, jo, haj vetë. Doni që e kjerë për maligjë, o. Sa ke? Me 4 kilo me shumico. Haj vetër për shërbet. E po ani që e kjerë për pambuku, bre. Pambuk do amëre. Gjallaj. Ne vlonjatër kemi një traditë thjeshtë të bukur, mysafirë që na vijnë për të bërë tregti, ja. E shikoni atë barakën e ti me Ramallina? Ty jap lali juaj nga dopja ponça, ferneta, rakije, urdo. Dallesh ti? Pse? Po një gotë piva që parti aty edhe. Ja. Wow! Çka ke? Çka pa ka unë? Çka ke ti? Ja bëjo shok të mi Piva një do pjo rakhi Mara pulsi si ma erdi nuk e ti Unë bre piva do pjo vot E dhur në një palo got Dhe për pak përfundova drejt e mgro E piva një do pjo fërnet E futa vete në siklet Dhe shuhoda me gjithë roba mu në de E kale, kale, hale, hale Kale, kale, hale, hale Amani, nambani, o pjetër me Mëndja po shkon dhe vërdal po na vjen Njërë shushatu si ne
ku do jen Lyre lokaler me vete lejken Se ndryshe ti Terman nuk jeno Hej, kale Rrugës e ce ka më trer Që të gjire si dua her Se ka frik më ndonjë Se pose për dre Angra dy qofte në skar Ishin dera po gomar Më ndimoni të mos te se jam beqar Le kale, hale, hale Kale, kale, hale, hale Amani, salami Drejt e mbajn Shok, shok, po bëca sigur Si ka mas me lastik i ka me ushkor Shkojmë për lokale, alkohol e cigare Koka ka mare, krivum push Mendja por shkon e vërdal po na vjen Njerës shushatur si ne ku do gjen Hyre lokal mer me vete legen Se ndryshe ti, German nuk gjen O hej, kale Kale, kale re Ku ka hale? Nuk ka fare. A-a. Nuk pasën? Jo. Ku të temi? E. Po ti të tjetë për më bëllë, po s'ka një vëtë sëpre. Nuk e ti se të temë të kota si rezistonin si. Qyteti imi bukur je, të gjithat bukrat i ke. Nëtë sot në dëshirën, da gjejnë me cejnë. Njerëzit u dhëtojnë U dhëtojnë dhe ne Orë poleri lajkat Na gjej vece Për një bajnë Po ndërojnë Ku ta gjejnë Që të shpëtojnë Vesëm E jo më shumë E po kërkoj një banjë I meri unë Vetëm 5 minuta Sa gjedine Tre banjo që ishi Janë bërë bufet Po se gjeti ma brotu mbyllute Vauni bre burra Vetëm 5 minuta Qpo e shkulltari Një banj që t'i smetu I doli pronari Vetëm 5 minuta Se po pëllca E ku do që të shkoni Përsëri do të vinë në ekran trupa e estradës së qytetit të Beratit dhe më njëherë mbas saj do të jetë këngëtarja Afërdita Zonja, e cila në spektaklin e shtuna gazmore e një qyteti u paraqit me dinjitet. O shpirt! Se! E, buri tani sa me shërbim në zonë në veriu. Sa mirë ke bërë. Sa ke për sot për drek? Kish me patate. U të kishin moj. Sa halla të mishë e patate me. E dhe u. E, po me qikë verë ke marë me? Po zdo me të lo. Hajt mishë i panë qikë verë. Zaba! Zaba! Buri më duket. E? Buri. Ha? Buri! Ta buri me, jenë! Buri! Dame ku do... Hej, do idhëm nga dritarja! Jo, jo, jo! Hajde se shkati pesatik! Ta tu ome! Ho, ku do vej, ku do vyte ime! Ho, e gjeta! Në dolap! Jo, jo, jo! He, pita ka! Jo, jo, në dolap! Dolap ishde mode për funksionarët! Jere vete, për të gjithë do vej me! Hullu, hullu, shumë! Hullu, bej sikur po më kërkon diqka! Ha, mëre, jo,
Kur i dashur erdhe ti shpirt? Juve këtu u shoku sekretare? E di, s'po më kërkonte kështu në gjunjë sekretari partisë? Ja, pa më kërkonte që të bëhem sekretare në zyrën e tiju. Të bëhem apo jo? Shtot partia ban populli. Zdon populli, bon partia. Ika unë shoku sekretar. Ik. Pa mera. Punime të mbara shoku sekretar. Marë pak. Besim të partia. Iku. He. He. Ku do vejmi mi? Pa ndi për vazhdojmë punime. Të këqën e punime, voj. Pas ka filluar filmi dhe ju nuk keni thirur? Të thirëm në ty. Po ti që të thuj pjatët. Unë po i laja pjatët, nuk po i kryeja. Sa shpeti heken gërëmët? S'po më në vesh a thot filmi? Si e ka titullin filmi? I që e vetë. E ka dhënë ndonjëherë Tirana se kam dëgjuar këtë titull. Thot që e vetë ti, po në nema të shumë filmi në heken gërëmët. Pa bashore, të e marë zjarë të sharkimi. Rihem. Më tregoni dhe mua që ka ndohër që t'ju ndimoj të pa. Nuk e në dëgjo, ja. Ajo ka hypë tren, këj ka hypë tren, tren i pajesën, rihet. Unë të kam? Që i kishte? Amiku! Sa shpiti hekin të gërmat. Unë kujtova se më kishe, që i kishte më... Që... Nuk e mora vesh asë miku. Po ti... Oba, unë më lecoj vetë! Nuk e kisha me nduar kështu me... Ha me gjushe me shkollë tërë, që thot? Ku të pyret ajo për shkollën time? Po shpo mojë vështë si vrallë e të... Hajde, hajde, për qëndroa. Po që për qëndroa? Shhh, pusho. Të dua. E di, e di. Si e di, e di, po i thot ajo ati, ore i zi. E pra, e di unë se sa më do ti mu, për këte këtë vjallin. O, oh, gjeti vëndin për ta diskutuar. Po sa ka të që e dua? Pa e di unë se sa më do ti mu, lene të gjithë mi. Oda! Unë të shmerit, të shkallu! Të kepa! Ulu, ulu, ulu. Do shoj bil! Ata si farë! Jo, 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 oba! Po mirë, bab, që të bëjmë? Së po mojë me shfarë të bjarë? E, po i qu! Si? Ti li zonë lafin e pa! Mama e lafin e ty, unë lafin e tretë, dhe të fjalli e vetë! Ja, u zonë, e provojmë! Sa e keni? Orëm? Ju nutëm! Gjash pa ojtë! Amë! Aji? Po e puf. Ja. Aba, atë e shovin e. Pashto, pashto, pashto. O, sa më? Kënaqe. Me atë që më dhe. Ja. A sa bukë, tha këta. Po, ullu, ure, ti. Ullu, ullu, ullu. Këta këta bukë, ja. Pashto, pashto, pashto. Edhe unë... Të kam pas da... Shuruar. O, po. Që ishe kjo shurë në dëshurin? Ja, o, po. Ndashuruar. Bashk, po. Pra. Vazhdo, vazhdo. Qimen e derrit. Pasur. Paske. Qimen e derrit. Pasur. Paske. Shkuptim ka kjo? E, qimen e derrit. Paske, pas. Oma, oma, s'ja fut kod më si pra, no? Nga trova unë, më falte. Vazhdojmë, vazhdojmë. Qimen e derrit, paske, pasur. Hajt, vazhdojmë. Macja. Flinte. Në kin. Në kin, a? Jo, në, jo, po një joj. Makina, makina, kinto. Zoti makina. Opa, ira ajo ati në shpull. E, dëgjo. Po ti ke thonë jo që i ka lafën. Po ti ke lafën e pa. Jo, ka pa shpullën, ti ke lafën. Unë? Po. E shëroj unë. Po, po ti ke lafën, qëtë si. E shëroj unë. I shëroj. I shkuj, kërë Asano. Hashka. Asano. Asano. E të lutëm, Asano. Se, e që i tha jo ati që jam shpo me treni i iku kërruga vetë? Rofë, Sesano, rofë! E, oba, ajo, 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 e pas ka thonë ati, ati e rotë më i shkret. Aji, aji, unë që? E mirë me nga po. Oba, po pas ka treni, pas ka fëndua jo. Mirë. E, po të ashti e këmi të qanë. Që thetje, e? E ku? Kur përdojnë në ndjesë fjallin tjerë rodo, i këte, i këte. Ka thonë Arsoni të tjerë rodo. Arsoni, e mu. E ty. E mu. O me ty. E pri. Arsono. Arsono.
a ti rob për vete, maje! Në shumë. E e thash. E përnoj? No. E e përthash? Nënën. Tënde. Qa thure? Jo, jo. E këm kapur për dashnore. Në gjëmë tu. Do në gjëshmi bataja për shpunë sotatë. E këm kam përtorë. Quni kjaset e kam e në këtë dashnirë. Unë ure të se lezoj gabim. Për që gabim? Fale këtë. Dashnore. Që? Ku e ka bërë? Ku e ka mëndin, po lëre për tashi ta shikojmë këtë film se kemi një orë... Dashnore! Po hungëm kohën kohë, s'na lartë marim për pas një gjë. Mizerje. Ku të mizerje? I tha ajo aty pra? Që për e zotin, fjene parë? Po. Ku që ka fjene parë? Ti. Pse që të fjene të mëndin? Fanë! Mizerje. Ku e një thua mizerje kjo? E ka fjene parë për të këtë filmi? A, u, bëm qorë. O, ba. Tek komshia... Fota... Lozin. Jo, jo, mitolozin! Higu, higu, mitro, higu, mitro! Nuk, nuk, asë një që nuk morën vesh, pashtoj, edhe ti... Nuk je? Pa një kile rush. Jo, pa, jo, pa banane. E ku hyrë rushin tren? I grebe, i grebe. Oba, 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 lene ba, lene. Da shmeni? Po, po film e të gjume. Si? Unë për vete po e lë. E, se, se, jetë njërë shatere, pa ne më së për vete, hajtë. Ate, jep shatere, uhu. Ike, ike. Pa, ike ba, ike. Mos rivon. Ike ba. Hajtë se nga shteti, hajtë. Ike ba, mos i njëtën ti me private. Ike. Mos rivon, ha? Ike. Ike, lene me pa. Uhu. Bumë të plaqëma! O ba! O ba një! E ti! Qa se? Ata u! Qa u? Unë damë! Pa mërë dhe që jëmë të ftejtë e dhe. Unë damë e to? Unë damë e o finë, esë! Pa lene ba, lene! Pa lene se ka i finë me batë pendin! Qa e me palë vatëne? Jo, jo! Batë pendin! Mi, pa mi, atë të kinë e babi më srifonë, atë kinë! Ja më srifonë, hajtë! Hajtë! E, hapa, e, sa herët që flimë në shqiptarëtëre, s'pa në linë me boj qikë jetë note. Se kësi? E njini këte? Pa! Pa ju. E një! Tregoni zonjë gjari në filim, barim. Si u dronë? Shikoni, zoti kryetar. Ka kaluar një muaj dhe gishtat e ti ende nuk ka një kur nga fashejme. Ju fola tregoni në gjari në filim, barim. Si u dronë? Un idiot? E të gjënë zotë i kretar? Më thot edhe idiot? Qëtë si? E gjënë që i pazar? Vajzdoni, zonë. Vjen kontrolore dhe kërkon? Qështë ajo? Bileta. Po nuk mund të feshit kërkoj biletën pa për të të vepri me pajatën zërvër, zërvër, zërvër. Si urdron, të mundohem të flasë më shkurt. Pas i ma grisi kontrolori biletën, unë zoti gjukatës, do t'a fut një trapi në qëndë. Jekështu. Pastaj. Pastaj, pastaj ka pritur dhe ka pakujtuar zotria ma veshi për tafë me shuplak në fytyrë. Zoti Gjukatës, unë kërkoj të varet të ksheshi bashkisë. Nëse do të varet e po jo atë e din Gjukata. Ua, zoti Gjukatës, po unë kam zënde një avokat, ja nuk ja u tregoj. A iqni nga sytë këtë sentë balkuar, iqni nga sytë. Si unë rrëmë. Flisni ju. Pa. Unë...
Una. Une. Une, zote! Po ti o kush une? Une edhe zonja, zoti kryetar. Po thonim në një tren. Bile mund të thejmë në të njëjtin vagon. Ngjitur me njëri tjetër. Ngjitur? Urdha? Ngjitur. Jo, ishte çanta në mes. Mos ma kujtuat se të balkuar. Kur u thoi me tren, zoti kryetar, gjysmë në rrugë se bëjnë gjumë. Vjen kontrolori edhe kërkon biletë. Zonja, zoti kryetar, hapi çantë në madhë. Grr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 r
Api qanë me vogën, grrrr. Nëzori biletën, gulli qanë me vogën, grrrr. Api qanë me madhe, grrrr. Kuti qanë me vogën, gulli qanë me madhe, grrrr. Pasaj! Pas ja grisi kontrolori biletën, zoti kretar, zonja e futi për sërin qanë. Api qanë me madhe, grrrr. Nëzori qanë me vogën, gulli qanë me madhe, grrrr. Api qanë me vogën, grrrr. Kuti biletën, gulli qanë me vogën, grrrr. Api qanë me madhe, grrrr. Kuti qanë me vogën, gulli qanë me madhe, grrrr. Pastaj! Deri këtu, më nxori gjumin 25 herë, zotë gretar. Pastaj, më nxori gjumin përsëri. Në stacionin tjetër, vjen përsëri kontrolori dhe këtë biletën, zotë gretar. Zonja, api qanë me madhe, grrrr. Zori qanë me vogën, gulli qanë me madhe, grrrr. Api qanë me vogën, grrrr. Zori biletën, gulli qanë me vogën, grrrr. Api qanë me madhe, grrrr. Kuti qanë me vogën, gulli qanë me madhe, grrrr. Matej! Pas e visi kontrolori biletën, zoti kretar, zonja e futi për sërin qanë. Api qanë me madhe, grrrr. Zori qanë me vogën, gulli qanë me madhe, grrrr. Api qanë me vogën, grrrr. Zori biletën, gulli qanë me vogën, grrrr. Api qanë me madhe, grrrr. Kuti qanë me vogën, gulli qanë me madhe, grrrr. Kështu! Kështu me ndoj lave onë, zoti kretar, se mbarot. Po në stacionin tjetër vjen për sëri kontrolori për sërin qanë. Plasa! Po kur? Kur nuk plasa u, zoti kretar, ju siguroj se ju s'ka për të ndodhur gjë për gjë. Po më thuaj ç'do të kesh stacionin fundi? Në Shumplaka. Në Shumplaka. Po Shumplaka ndodhi në stacionin e fundit, zoti kretar. Janë edhe 25 stacione të vjetra. Vi kontrollori ku po biletë zonë këtu, në një fundit. A pisat me madhe dhe e grrrr. Për i sa me vokën një të me rrrr, a pisat me rrrr. Për i biletë të të rrrr. Jash! Për jashka! Jash! Për jashka! Jash! Për pafajshëm! A mi të rebale! Grrrr! Në zi të rebale, grrrr! A mi të vokën grrrr! Jo i të vokën grrrr! Dhe dhe qëroni! U e dhe ti, vaj! A në marat e! Hik! Ajo është për në pun! Jo lumë shirë komët! Jo kina vujtu të fiku më shmiur a era! Ta shmiur e me dhe qarëshaf për punë qëshjot! Mirë isha Allah, eh? Papa isha Allah, mirë. Ta në mosë edhe kina morë. Pese, në i këtu, mu më ka me të hatri shumë. Se? Nuk më ke e thirë ndasëm, djallin e motre steme. E refikun? Po. Pa, e kam bo me zak zemër zgëru. Nuk kam vak me prish dorshmen. Po kushta kishte prish dorshmen ty, bërë? Ja, me të shpoj se shfalu në aprish, ose prish refiku dorshmen. Në zakëru, si se jam bo dhonër të ju, unë nuk di që refiku të po se kënë prish të në gzimet. Me dorshme, me datinje, me përgime, dherë dhe me sënët lese. Lene, Ornori, ornori. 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 Kjo ka barkun e vetë. Menjo. Besh, ma së shtërgoni, në rrimë dhe ka barku i gru. Ma së brif dashme, Pavlin. Besej, besej, a keni marë kamera? Pa fa me kamera, me fa me kamera. Po shë të bani, me refikun më shmë në nëpë. Jo ke kam firë. Se duroj. Se kam firë, Pavlin. Pa bojnë qëti herë. Si të pojnë të në u brish dashme. Manë, unë e herë. Manë, hajde urdoni, nisi. Si, jeni hajde. Hajde, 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 haj
shpejt në kuzhinë edhe shif çka kena përgatit për rrethikun, t'ia shojmë shtëpisë se po mbjerë për frysh dorshpes. Hajta mos e ndjesin. Hajta. Hajde orkestra. Për rrethikun këtu. Ja, ja, se kam thimë. Zuar, sa. Hajde zuar. Zuar. Hajde. A do mërë zalni pa? Ko ka shpinë? Te peskoqi me urë në Sarres. Janë atë autostradat, janë atë në Sarres. A ke për e fërës pa? A ke ke? Haj shpet ashtë. Dija, e që me shku? Ke benzin po, ke benzin. Benzin e esati po marrë. Hajde, hajde gëzime. Hajde, boni shif. Boni shif, hani e pidi. Meze keni me i hek shpik. Do të mirat. Mora hap, ju nuk mund të rini. Son të skeni këto e refik. Ata zeni! Ata zeni! Po që në mita, pej! Po që në mita, po që në keni mi me lejtë? Po që në herë me lejtë? Po që në bërë, shush, shush, bërë! Shush, bërë! O refik, më në refik. Ma ke i krytë si të plastik. A dhe drita të snaj kanë fikë, nesër të me shku në rubi. Dhe me do një shi koko. Një, po shu. Ali pa. Taulini pa. Ti di gjoje son dhe mikun, beten unë të qës do në dorë. Ba me pas në i të rëthikun, shkojmë të në rratë deri në vorë. Ja quva, firë edhe një shpinë. Qa fa, ma qa fa? Një kjo tha është hisja jeme. O, i tërësime se amë. Thuj aqë stanë të banë shenë në shpiji e tha për zotin mojë. E tha, që kjo është muni i tezës teme. Ashtë, mjë bëllë të pasë. Se ka pa thonë në nadrone. Ma se ngu të zgratin me krone. Se ke ngu të bakë të zezin të gjithë. Orkestra! Orkestra! Në merë një atë kangën e Rafaja e Pejthikut. Hajt, zezë, ka putësja! Hajt! Hajt, hef, mi im kriti për një shpangë që i thëjmë në grishën. Apo a ma shumë për nërëse. Apo a ma shumë dhe puklet bardha atë zezë. Qa i thëzi? Unë kërëva puni, thash zezë. Ja, i ka të bardha. Grishëna për me i pasë, i ka të zezë. Po të thamë i ka të bardha, po në njëfë mirë. Ma qa njëfë të pedalonë se jemi këshpita ema se puna jote? Po qa mi këshpita ome të rritë 300 erët ka mënë 5.000 lekshin. Unë jam i mëtë të bashkë, ma qarë 500 lekshin e ma. Hej, ka mënë qafë të Kus pruni, mar kopil? Rëthiku! Kus pruni,